komentoni gjyqin. Edi Rama duket se ka ndjekur shumë mirë protestën, madje ka bërë edhe një postim të gjatë duke thënë që ata që vranë në 21 janar po protestojnë sot. A është e vërtet? Urdo. Zoti Rama ka bërë mish për top protestuesit. Kush i solli mish për top protestuesit? Edi Rama duhet ishte në burg për 21 janari. Ka dokumentat pa kontestueshme. Po ka dhe një audio përgjim i publikuar së fundi. Jo, më fal, të lutem. Të lutem një minutë. Të lutem shumë një minutë, të lutem një minutë. Në qoftë se ne shpallim një shkrim audio përgjim pa ndëgjuar kur zë, ne mashtrojmë publikun dhe falsifikojmë. Në top story të emisionit të Grita Dumës është bërë publike te zëri. Kushta, ishte totalisht falsitet. Dhe kjo që arsyea është një vepër ardiveliu. Kaq. Ana, ana.